popullit erë në esportit e Republikës së Kosovës në çdo moment. Dëshirojnë që kjo fotografi të shëtis botën, media, anëkën, botës të duke përcjellur këtë ndeshje dhe pas një dyshim një duar të rëgjitje për një punë fantastike për njerëzit që e bënë të mëmshëm këtë spektakl. Faleminderit Mitrovic për të pritje briljante. 193 përfaqësues të mediave botërore kanë momentalisht në stadiumin e qytetit në Mitrovic. Faleminderit shumë. A warmest welcome in Kosovo. Dhe kjo ndeshje do të drejtohet nga gjyqtari kryesor Stefan Klausen. Ansor është nderuari Jovin Vital. Asistenti i tij ansor është Stefan Almedia. Përfitore veri i katër është Faikin San. Që natyrisht që të qërojë mirë se ardhje në Republikën e Kosovës dhe në këtë ndeshje miqësore mes Kosovës e Haitit. Në çdo moment e presim dhe himnin zyrtar të FIFA-s për të dëshiruar mirë se ardhje. Përfaqësuesës të Republikës së Kosovës dhe asaj të Haitit. Përfaqësuesja e Kosovës dëshiron që të gjojë gjithve në zor.